Këta që kanë tatuazh dhe thonë që unë jam musliman, a lejohet të bësh tatuazh në islam? Pse i ngatroni gjonat? Ka njerëz që kanë bërë tatuazh para se me kuptu fen, para se me udhëzuar ashtu siç duhet. Tanë çfarë t'ju themi këtyre njerëzve? Jo, ju përderisa keni tatuazh, s'pranohen në islam. E para, e dyta, po çu duhet më vëlla me njerëzit? Çu duhet me njerëzit? Jo, po si është puna këtyre që kanë tatuazh dhe falen. Po çfarë ke më vëlla? Çfarë halli ke? Kush e ka tatuazhin, pyet për veten e vet. Hoxhi ndërkohë si ta bëj unë? Se kam filluar më u fal, kam kuptuar islamin, po kam edhe tatuazhe. Kjo është pyetje normale, jo, se janë disa. Po çfarë ke më vëlla me disa ti? Akoma me këtë lloj mendje. Mund ndodhi edhe diçka tjetër. Dikush është musliman, një moment le të themi dobësie, shkon dhe bën tatuazh. Ka dalë nga islami? Jo, s'ka dalë nga islami. Po ai ka bërë tatuazh, po mirë, ka bërë gjuna. Zoti e fal, Zoti u soft. S'ka dalë nga feja o robi i Zotit. Nuk ka dalë njeriu nga feja, pse e boni? Është haram? Po. E mallkojnë, ka mallkim për këtë mëkat? Po. A del njeriu nga feja me këtë mëkat? Jo. Si ngatrojmë gjonat.